Në volumin 4 të Buhariut, shoku I Muhamedit Ebu Katada rreshton arsyet se pse I krijoi Allahu yjet. Ebu Katada përmendi thënien e Allahut: "Ne jua kemi zbukuruar qiellin më të afër me yje të shkëlqyeshme." Kjo është surja 67, vargu 5, dhe tha: "Krijimi I këtyre yjeve është për tre qëllime, dhe ato janë: 1. Si dekorues për qiellin më të afër, 2. Si breda për të goditur djajt, dhe 3. Si shenja për të drejtuar udhëtarët." Pra, nëse ndonjëri përpiqet të gjejë një interpretim tjetër, po gabon dhe thjesht harxhon forcat e veta dhe e fut veten në telashe me ato që është përtej limiteve të njohurive të tij. Përse do të mendonte Ebu Katada se yjet janë preda për të sulmuar djaj, të shohim Kur'anin që ta zbulojmë. Në surën El-Mulk, surën 67, në vargun 5, Allahu deklaron: "Ne, qiellin më të afërt e kemi zbukuruar me kandila dhe ata I kemi bërë gjuajtës kundër djajve, të cilëve u kemi përgatitur dënim me zjarr shumë të madh." Pra, Allahu krijoi ndriçues në qiellin më të afërt, dhe ai I përdor këta ndriçues si preda që të largoj djaj. Dhe prej pjesëve të tjera të Kuranit mësojmë se me fjalën kandil, Allahu I referohet yjeve. Për shembull, në surën Es-Safat, në surën 37, në vargjet 6 deri në 10 Allahu thot: "Vërtet, ne e kemi stolisur qiellin më të afërt me bukurinë e yjeve dhe me mbrojtje prej çdo djalli të prishur, ashtu që nuk mund të përgjojmë parin më të lartë, sepse gjuhen me shkendia nga të gjitha anët. Ata janë të përzënë dhe do të kenë dënim të përhershëm, përveç atij që rrëmben vrullshëm, po atë e ndjek ylli që e djek." Djajt përpiqen që të dëgjojnë planet sekrete të Allahut ndërkohë që këto plane janë duke I diskutuar engjëjt, kështu që Allahu lëshon një yll në drejtim të tyre. Kur Allahu thotë se djajt qëllohen nga të gjitha anët nga një yll, ai e ka fjalën për një yll që bie. Muhamedi e shpjegon këtë gjë tek Sahih Muslimi, hadithi me numër 5819, është transmetuar se Abdullah ibn Abasi tha: "Një prej shokëve të lajmtarit të Allahut, një burr ansari, më tha se ndërkohë që po qëndronin ulur një natë me lajmtarin e Allahut, vezulloi një yll që ra. Lajmtari I Allahut u tha atyre: 'Çfarë thoshit gjatë periudhës së xahilietit, do me thënë periudhës së ignorancës para islamike, nëse shinit një yll që binte?' Ata thanë: 'Allahu dhe lajmtari I tij e din më mirë. Ne thoshin se këtë natë lindi një njeri I madh, ose vdiq një njeri I madh.' Lajmtari I Allahut tha: 'Ai, do me thënë ylli që bie, nuk shfaqet për vdekjen ose lindjen e askujt, por kur Zoti ynë, I lartësuar dhe I bekuar është emri I tij, dekreton ndonjë çështje, mbartësi I fronit dhe përlufton. Pastaj banorët e qiellit që janë më afër tij e përluftojnë atë, derisa ta zbiu, thënia përluftuese, arrin tek banorët e qiellit më të ulët. Pastaj ata që janë më afër mbajtësit të fronit thonë: 'Çfarë tha Zoti juaj?' Dhe ata tregojnë se çfarë tha ai. Dhe banorët e qiellit pyesin njëri tjetrin për lajmin, derisa lajmi arrin qiellin më të ulët. Gjindët përgjues dëgjojnë atë që mundën dhe ja përçojnë shokëve të tyre, magjistarëve. Ajo që tregojnë ata pasi e dëgjojnë është e vërtetë, por ata I shtojnë edhe gënjeshtra. Pra, yjet janë raketa që Allahu I përdor që të gjuaj djajt sepse përgjojnë planet e ti, dhe kur shohim një yll që bie, është për shkak se Allahu ka kapur një tjetër përgjues demoniak. Pa dyshim kjo do të thotë se yjet që bien nuk janë copa shkëmbinjsh që kanë hyrë në atmosferën e tokës siç na thotë shkenca. Yjet që bien janë yje të vërtetë. Lavdërimi I qoftë Allahut sepse kundërshton dhe një herë tjetër shkencën, arsyen dhe realitetin. Ky është Islami shkencor që muslimanët e mburin me fanatizëm.